Maďar. Ja ešte nie. Ty máš try. Opa, chcej. Opa, to ty nemá. O, lem, chcej. Lem, chcej. Jo. Mám navi na hoze, man. Mama. Ja, dann machst du kurz an und machst wieder aus. Digga, ja, ich meine wegen mir. Ich hab kein Internet und nichts mehr. Wie kann das abgelaufen sein? Nichts Internet hab ich. Burak, das ist das nicht. Ich stunde jetzt in der Ruhe. Ich stunde jetzt in der Ruhe. Aber Kret, follow. Ich stunde jetzt in der Ruhe. Kënë video në fundit. Dhe mama të fund marr frymë jar. Goni ka postuar një video, hem sikshet ne. Like. Dhe shtam jo. Let's go. Boj e pështut. Ej, ai go i ka bënë një dhe. Asa, apë ka gëndë. Deixa minha foto. Follow, Goni. Diga, lá estou mais. Like, sorry. Eu vou cadar pelo life, it's. Eu vou cadar 20% na navegação e para o meu fone de pé. Ela. Okay, but it's cold there. We just need to get it. Are you okay? What do you want to do? I can't eat such a deal. Hey, Dad, stop. I'm going to go. What's your date? I'm Zvicer. Zdo më këtë jasë në Gjermania së heqë. Që po më njojnë mua edhe qatë ta qëre. Me qatë këtë nëjzën pa ta hinë live ndëke. Në cyre. Cyre. Që këni nga kako ujë, dejti. Ej, kënë, trejstë të shtatë. Hej, e që ishë mërë këtë dejti pa zohë? Pas kam ku më rëzit njerëzit. Po më shkele kruja. Po bitë shtatë që anë. Hajde, follow me. Hajde më bazel. Kjo është akonti Malsore. Akonti jemi ri? Se kena me përdur bashk. Aji mu ka bloku mua. Po vinë shto që anë foto. Hej, mas më të të Vlovin! E atë këtërëm që të qëkëm të këm në halë? Po. Se deka? Hej, të në se dekëm për bëkë. A këtë dhe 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 dhe? Zdi a ojna se shtrejnë. Follow me!